152 qytetarë janë drejtuar pranë Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore dhe kanë depozituar ankesat e tyre në lidhje me 226 punonjës policie që nga janari deri në qershor të vitit 2025. Sipas të dhënave që ABC News ka siguruar nga institucioni që mbikëqyr efektivet e policisë, 51 ankesa janë për policët me grada niveli paradrejtues, pra kryekomisar, komisar dhe nënkomisar. Postet që ata mbajnë janë shefa dhe zëvendës shefa komisariatesh apo shefa krimesh. Nga 226 efektiv të policisë pranë strukturave blu, të cilët janë në hetim nga Agjencia e Mbikëqyrjes Policore, 168 prej tyre janë efektiv të cilët punojnë çdo ditë në terren dhe janë përballë qytetarëve. Por nuk mungojnë as policët civil për të cilët ka 3 raste ankesash nga qytetarët që po hetohen nga Agjencia e Mbikëqyrjes Policore. Vetëm në gjysmën e parë të vitit 2025, Agjencia e Mbikëqyrjes Policore ka referuar dhe hetuar 10 raste ankesash nga qytetarët për 28 policë të Shqiponjave, të njohur ndryshe si Sigjetat e Tiranës, 2 prej cilëve rezultojnë niveli parë drejtues dhe 26 të tjerë niveli zbatues. Sipas ankesave të referuara, veprat penale që kanë rënduar mbi ta janë kryer e veprimeve arbitrare dhe për kjo që mban dhe numrin më të lartë të referimeve, drejtimi i automjetit në gjendje të dehur apo pa dëshmi, plagosje e lehtë me dashje, shpërdorim detyre dhe korrupsion pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike dhe kanosje e shkatrim prone. Nga 28 punonjës policie të forcave shqiponja që kanë qenë në hetim, një prej tyre është arrestuar në kushtet e flagrancës dhe për 3 të tjerë është ekzekutuar masa e sigurisë, pezullimi i ushtrimit të një detyre a shërbimi publik. Ndërkohë gjatë vitit 2024 rezultojnë që janë arrestuar 163 efektiv nga sektori i kufirit, policia rrugore e hetimit të krimit dhe patrullës së përgjithshme. Nga 444 raste që janë hetuar, shkirjet e evidentuara më së shumti nga Agjencia e Mbikëqyrjes Policore gjatë vitit të kaluar kanë qenë korrupsioni, shpërdorimi i detyrës apo përfshirja efektive me personazhe të botës së krimit.